Me ulqinin dashurohesh me shikim të parë. Natyra është pothuajse e paprekur dhe deti kthjellët i Adriatikut lë gjurmë në sytë e gjithë secilit. Hyrja në qytet nga venda si quhet e jashtëzakonshme. Me këtë ndjesi, Riviera, pulqini i vjetër dhe plazhi i tij bëjnë për vete turistët që fesohen nga ai në dimër dhe në verë. Fatin e ulqinit ka njëherë e krahasoj dhe ndaj me Shkodrën. Janë dy qytete të cilët shumë vite janë lanë mazdore. Shkodra si djep i kulturës i traditave të shumta, ulqini po përsëri, pra shkaqet e objektive dhe sistemet e mahershme e kanë lanë ulqinin në vend që të ecë një hap përpara, ndoshta ka hecur dy hape mrapa. Qyteti mesjetar është pushtuar nga shumë kultura, secila prej tyre ka lënë gjurmët e veta deri në kohët e sotme. Kjo vjet re nga arkitektura dhe jeta e rrugicave të tij. Qyteti i sotëm është gërshetimi i atyre kulturave, ndërsa historianët janë ciceronët e pashojës të asaj periudhe që përcjellin çfarë ka ndodhur vjetra e qindra vjet më parë, që pak e gjejmë të shkruar në arkivat tan. Njëra prej tyre lidhet me autorin e Don Kishotit, shkrimtarin e famshëm spanjoll Miguel Cervantes. Legjenda përmite mbi Cervantesin duket se ka të vërteta shkencore, me shumë dyshmi historike është se ai vetëm ka qenë i zanur rob në ulqin. Ky u dashurua edhe me një ulqinake, dulcineze që e përmendaj. Vetë në vepra ti përmend manin, përmend se ishte edhe shqiptar që runte anaj këtij. Mençuria e popullit e ka rujt atë si serveti, servet edhe Cervantes. Kjo është ura mbi bun, që lidh Adën me plazhin e madh. Përgjatë lumit ngrihen katolle druri, me rjeta peshkimi të çuditshme. Nëpër gujta turistike i gjejmë emrin Kalimera. Këto objekte të ngjashme me ato të lindjes së largët e shndrojnë mbi lumin në një vend egzotik. Disa kilometra në jug të ulqinit gjendet plazhi i madh, i tipit ranor. Shtrihet në një gjatësi prej 13 kilometrash përgjatë lumit Buna. Kjo hapësirë vazhdon deri tek plazhi i Adës. Në gjuhën malazeze quhet Veli Kashesh. Është burimi më i vlefshëm i rivjerës së Ulqinit dhe ripi më i gjatë bregdetar në Malin e Zi, për të cilin kënohen ulqinakët. Plazhin e vogël, shumë popullor, e gjejmë brenda në qytet. Siç shihen nga pamjet, ai ka nisur të frekuentohet në këto ditë prilli. Ulqini është si destinacion kryesor për turizëm prej kosovarëve, më tepër, por vjen edhe nga Maqedonia, nga Shqipëria. Mirë, për gjithësi mirë, tash është kopë ma pak njerëz, është ma mirë qyteti krejt, kemi orë pak për vikend mirë. Ulqini si vend i lashtë me histori, si thomë unike, si e ka, afren mi të këpëricët popull Ulqinit. Trevashquhet për pasurinë e dritës dhe nxehtësisë, dimri i butë dhe pranvera e hershme, me restorantet romantike, dyqanet e vogla dhe objektet e kultit e bëjnë atë një qendër të ndryshueshme. Kapaciteti i përvitshëm i ulqinit në sektorin privat dhe atë shtetëror arrin deri në 30.000 tretër. Kapaciteti i ulqinit është shumë më i madh se sa ky numër. Ky numër do të thotë ta janë, kur themi zyrtar, do të thotë janë faktikisht leje të cilat merren pranë pushtetit lokal për ofrimin e këtyre shërbimeve. Një leje i jep 15, domethënë një shtëpis, e cila shtëpi që jep me qira dhoma, do të thotë i ka maksimumin deri në 15 shtrete. Ulqini përpiqet me sforcë të ruajë imazhin e dikurshëm. Nga viti në vit, autoritetet vendore thonë se synojnë zgjatjen e sezonit veror me diversitet në përmbajtje, nga turizmi masovik tek ekoturizmi. Pjesa dërmuese e turizmit të Ulqinit janë faktikisht nga Kosova, nga Maqedonia, nga Shqipëria, do thonë nga ky rreth. Mirë po, vitin e kaluar, do thotë këto janë rreth 70%, 65 deri në 70% të turistëve, mirë po vitin e kaluar është bërë pak një ndryshim, do thotë ishte rrit numri i turistëve të cilët nuk janë nga vetëm nga rrethi, por ishte janë përhapë edhe me tutje, do thotë vinë edhe nga Bosna, ka edhe nga Serbia, por ka pasur edhe më shumë rus, më shumë çeh. Edhe pse i pazbuluar nga shumë udhëtar, vizitorët e rregullt nuk arrin të kuptojnë shndërimin e ulqinit. Mehmet Aloja, piktori peizazhit,
që njihet në qytet për riprodhimin e natyrës në mënyrë artistike, falëngësimeve të shisave të tij, tregon për transformimin e pjesëshëm të Ulqinit nga zhvillimet e pakontrolluara urbane. Një pjesë e vjetër e qytetit është shkatur shumë, që është për keqardhje. Edhe ne si organet kompetente të Ulqinit është dashta ma shumë me batë për Ulqinin, me rujtë të vjetren. Ashtë rujtë Kalaja, po ne kemi edhe këtë rrugën kryesore. Ne kemi pas në rrugën kryesore këtu, që u kalumë tash, ne kemi pas 5 kroje. Pre tyre kam edhe vetëm një. Qyteti i 26.000 banorve me përkatësi multietnike në Verpes fishohet. Ulqinakët nuk jetojnë vetëm në sajtë të turizmit. Kultura tipike e kësaj treve është ulliri. Në shkrimet e ndryshme, e gjejmë druri dashurisë. Në periferitë e tij gjendet ullishtja më e madhe në vend, me drur qindra vjeçar. Kurora e tij me 80.000 rënj i ndihmon ulqinakët në të ardhurat dytësore. Numri i madh i ulqinakëve ka në përshtytje vet shumë ulli, ja shesin prodhimin e vet pra vajin e ullirit i cili tashmë i adim vlerat. Dhe duke pas parasysh që në ulqin është një biznes i fort, jetojnë edhe për peshkimit, është një numër i madh i cili merret edhe me peshkimin, edhe me prodhime tjera bujësore, sepse këto është një tokë, pra një tokë tepër pjellore, ku prodhime tonë janë tepër kvalitative, edhe nga qytetet tjera këtu furnizohen prej këtij qyteti. Qyteti i historisë së bujshme është pasuruar pas çdo pushtimi, pa humbur originalitetin e tij. Në dallim nga Shkodra, Ulqini e ruan traditën e zakonit dhe këngës. Tradita e gzimeve familjare në Ulqin jo nërujt më me fanatizm se sa në Shkoder, sepse unë këndoj për viti 70 në Ulqin, kam të rëshigu dhe më thanë repertorin e një grupi të vjetër Ulqinak, që jo në qujtë Hamaj të Ulqinit, Dhanzhin të Abazi, që kanë pas një repertor të gjerë, me shumë kanë Ulqinakës, si shështë në tjetë monit, a ki sendo e rrjet e Kalaja Ulqinit, Ulqinakun der Dugajës, ku e njës ku do në mëshku, ka nga Berber Pasha që i knohet vetëm në Ulqin. Specialitetet e guzhinës Ulqinit janë të pasura. Peshku përgatitet në shumë mënyra, prodhimet e detit gjithashtu. Njihet tava e Ulqinit, që ngjason me ato të Durrësit. Bamjet, ushqimi më i vjetër i kësaj treve, te spigjat, një mbërësirë ngjashme me baklavane Shqipërisë. Dhe luleshega, një tjetër specialitet autokton. Kjo është ulqinake, tipike, tradicionale, që e pregatisim në çdo rast të lindjen e fëmijëve që kudo që shkojm të vizitom, nuk kuptohet që përshku pa luleshek. Përpër të pregatitur i duhen ja 2-3 orë të mira, dhe me thalë nishtë për barën e brumit, dhe me të hapjen, prerjen, mëse për të larë pak, mëse një anë për Milan, mëse për të fërguar edhe shërbetin dhe tjenë hapjen. Ulqini që lëviz mes legjendës dhe së tashmes, bëhet gati për sezonin e ri turistik. Është periudha kur qyteti dhe ulqinakët jetojnë 24 orë në 24. Në këtë atmosferë përgatitjesh, i zoti i shtëpisë Gëzim Ajdinaga bën ftesën e radhës. Gjithmonë në Kosovë kam thirrë të shkojnë gjithë Kosova nëse duhet në Shqipëri, por ambëlsinën ta lajmë përfund, pra 5 ditë në Shqipëri, 10 për ulqinin, kështu që do të jetë mirë për çdo njeri që merret me turizëm në qytetin Ulqinit. Një ver tjetër askapice e pret qytetin e bukur. Nga ky sezon i ri, atë e ndajnë vetëm 2 ditë.